është një kryebashkiak, nuk duhet ta, kështu po është kryebashkiak për Guinness. Dhe prandaj unë ftoj në fushat, sepse sa më shumë dali fushat, ai bën fushat për mua, jo për veten e tij. Një kryebashkiak i cili përfundon arsimin e mesëm 32 në moshën 32 vjeçare. Arsimi i mesëm zakonisht përfundohet 18 dhe po themi 19 vjeçar. Po nuk mund ta përfundosh 32 vjeçar. E këto e keni të faktuar që ka mbaruar arsimin e mesëm 32 vjeç? Absolutisht të faktuar, nxjerrë di fjesën e Shkodës mesme. Nëse mund të në radhë parë ne dim se si ishte presioni për të mos bajsim të jetës. Edhe nga majtja do kishte intelektual dhe do na nxjerrin shumë punë për të vendosur, po të kishte vendos një intelektual të majt që ka, nuk them që s'ka, edhe ata pak të majt që ishin intelektual nga bashkia i ka për zon, sot janë në ekipin tim, jo se mduan mua, por thjesht se nuk meritojnë të përfaqësohen nga një njerëz i tillë në krye të bashkisë. Dhe ata absolutisht duan ndryshimin. Ndryshimi për Kamzën jemi ne. Jo se dua unë. Unë nuk vi thjesht nga partitë, nga Partia Demokratike. Unë Partinë Demokratike në mënyrë aktive kam pak vite, sepse shumicën e viteve mia i kam bërë në karrierën teknike, në institucion që kanë qenë depolitizuara. Nuk gjen asnjë kolektimin, vartstimin, që ti kemë thënë një herë gjatë karrierës time, voto djathtas, pavarësisht se unë vetë kam votuar djathtas, se të tillë kam patur bindje. Po që nuk e perceptoj akur në mendjen time që mund dilte një kryeministër që i bën të thirrje gjithë punojësve të policisë shtetit, hiqni kapilet dhe përfshirni në fushat. Nuk e besoj akur që një kryeministër do thoshte, unë nuk i jap fonde një kryebashkiaku, po që se ai nuk është i partisë time.